Ka thonë Rasulullah a.s. Sahër të ka dikush mërzi, ose të lashe, le të thëtë këtë lutje. E kjo lutje du t'ja ndryshoj mërzin e në angzim, edhe brengun e ti në anrahati. Ka thonë Muhammed a.s. me thonë, Allahumma inni abduk, wabnu abdik, wabnu ametik, nasijeti bjedik, madhin fija hukmuk, عدل في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي Nëse thukit doa, Allahu Azuqel, mërzin të anë e ndryshon në gëzim, brengon të anë në lahati, kanë thonë shok të Rasulit e Alehi e Selam, ka thonë, po dufka më imsu këtë fjallë Rasulullah. Ka thonë, Mahamed e Alehi e Selam, dohet, ajë cili dhe gjënë këtë fjallë, dohet me imsu këtë fjallë.